When we talk about the foundation of our faith, we're going to speak about Messiah, the person, the Son of God. And we're also going to talk not about him as simply the person, but Kur flasim rreth themelimit të besimit ton, atëherë do të flasim rreth Mesias, personit fizik, pra Birit të Perëndisë. Gjithashtu, nuk do të flasim thjesht për të si një person, por edhe se çfarë bëri, veprën e tij. Dhe kur fokusohemi tek vepra e Mesias, çfarë spikat? Arsyeja parësore që ati i tij e dërgoi në këtë botë ishte që ai të vdiste, të varrosej dhe të ringjallej prej së vdekurit. Dhe të trija këto ngjarje, vdekja, varrosja dhe ringjallja, vijnë tek ne brenda kontekstit të shkrimit në një mënyrë të caktuar, brenda kontekstit të Pashkës judease. Dhe, ashtu siç folëm edhe javën e kaluar, nëse duam të kuptojmë siç duhet këto gjëra të rëndësishme, pra vdekjen, varrosjen dhe ringjalljen e Birit të Perëndisë, atëherë është e domosdoshme të kuptojmë domethënien e Pashkës judease, siç na e rrëfen shkrimi. Me fjalë të tjera, ka një arsye se pse këto tri gjëra ndodhen brenda kryerjes së ritualeve të Pashkës judease. Thënë kjo, le të marrim Biblën dhe le të shohim së bashku librin e Mateut, kapitulli 26. And look with me to the book of Matthew and chapter 26. The book of Matthew and chapter 26. We're going to begin with verse 14, and we're going to see once again that Passover figures in significantly. Let's begin verse 14. Pra, tek Mateu kapitulli 26, do të filloj me vargun 14. Dhe do të shohim edhe një herë që Pashka judease na paraqitet në mënyrë shumë domethënëse. Le të fillojmë. Vargu 14. Atëherë një nga të 12-ët, pra, po flasim për 12 dishepujt, dhe shumë shpesh në shkrim kemi parë që ata përmenden si dishepujt, ose dishepujt e tij. Por këtu kemi diçka ndryshe. Këtu shohim të përmendet numri 12, dhe 12-a lidhet me Izraelin. Dhe shohim se ajo që Mesia do të bëj, pra, që do t'jap jetën e vet, është për Izraelin. Dhe ne duhet ta kuptojmë Izraelin jo si populli jude, por ashtu siç e shohim në librin e Eksodit, kapitulli 12, ku edhe mësojmë rreth Pashkës judease. Aty zbulojmë se ishte një përzierje e madhe e njerëzish, që do të thotë jo hebrejnë, jo vetëm hebrejt, jo thjesht bijtë e Izraelit, por edhe individë të tjerë të cilët u bindën përmes asaj që panë, atyre plagëve, dhe përmes fjalëve që dëgjuan nga Mojsiu dhe Aaroni, dhe kështu edhe ata e nderuan Pashkën judease. And therefore everyone that came out of Egypt on that first Passover. See, it's wrong to think only the Jewish people came out, but there was a mixed multitude. And whether we're speaking about this mixed multitude of Gentiles or the Jewish people, what was important is they all had a Passover experience. Kështu pra ishin ata që dolën nga Egjipti në Pashkën e parë, sepse është gabim nëse mendojmë që vetëm populli hebre doli, por ishte një përzierje e madhe, pavarësisht nëse po flasim për këtë përzierje të madhe me jo hebrej apo për popullin hebre, ajo që kishte rëndësi është që ata të gjithë patën një përvojë të Pashkës judease. Dhe ajo që ne duhet të mësojmë prej kësaj është që nëse ne duam të çlirohemi nga mëkati, nëse duam të çlirohemi nga gjykimi që do të derdhet mbi këtë botë, atëherë duhet të kemi një përvojë të Pashkës me atë që është Pashka e vërtetë, qengjin e Perëndisë, Mesia Jeshuan. Dhe përsëri, me qëllim që të vlerësojmë apo të kuptojmë ashtu siç duhet atë që ai bëri dhe arsyeën pse e bëri. Atëherë duhet të kuptojmë Pashkën judease. Dhe prandaj thuhet, shikoni përsëri tek vargu 14. Atëherë, një nga të 12-ët, i quajtur Jehuda, ose siç e kemi në shqip, Judi Iskarioti, shkoi te krye priftërinjt. Tani fjala këtu për të shkuar, që disa e kanë përkthyer shkoi, pavarësisht nga përkthimi, ja se çfarë duhet të mësojmë, që si fjalë është në formën jo veprore. Përse është rëndësishme kjo? Fakti që është në formën jo veprore na tregon se ekzistonte diçka që ishte shkaktare, që e motivoi, që veproi tek ai për të bërë atë që do të bëj. Dhe çfarë ishte ajo? Siç na e thon edhe ungjit e tjerë, ishte pikërisht dashuria që kishte përpara. We love that which is not the will of God. We're going to find ourselves being manipulated by the enemy. Now, that doesn't mean that we're less guilty. It's because that we love that which... Kur ne duam atë që nuk është në vullnetin e Perëndisë, atëherë do e gjejmë veten të manipuluar nga armiku. Por kjo
Nuk do të thotë se ne nuk jemi fare pa faj, por është pikërisht për shkak se duam gjërat që nuk i përkasin vullnetit të Perëndisë, planeve të tij, qëllimeve të tij. Pra, kur duam ato gjëra, atëherë do të zhvendosemi nga aty ku Perëndia na dëshiron të jemi. Juda ishte i pabindur. Do ta shohim 3 herë këtë, që Juda tradhtoi. Kështu e thot edhe shkrimi që ai tradhtoi kur e dorëzoi Jeshuan te kryepriftërinjt. Le të shohim tani vargun 15. Vini re se çfarë thot. Ai tha: "Çfarë do të më jepni që unë t'ja dorëzoj?" Dhe fjala dorëzim këtu është me të vërtetë një fjalë tradhtie. Prandaj, kur ai thot: "Çfarë do të më jepni?" ai po kërkon rishfet. Pra, do një pagesë. He's asking for a bribe. He wants a payment. And it's not by chance what this payment is going to be. Look at the second part of verse 15 where it says. Dhe nuk është rastësi se çfarë do të jetë kjo pagesë. Shikoni pjesën e 2 të vargut 15, ku thuhet: "Dhe ata vendosën." Në fakt, kuptimi fjalë për fjalë është që i vun përpara, pra, dhe ata vendosën para tij 30 copa argjendi, 30 cikla argjendi. Now, numbers are important in the Bible. 30 is related to death. Now, I just don't say that haphazardly. Tani, numrat në Bibël janë të rëndësishëm. Numri 30 lidhet me vdekjen. Ama nuk e them këtë thjesht kuturu, por e them sepse kështu na mëson Bibla. Më lejoni t'ju jap disa shembuj. Në librin e numrave shohim që Aaroni ka vdekur dhe Miriami ka vdekur, pra vllai dhe motra e Mojsiut. Dhe në të dyja këto raste, bijtë e Izraelit vajtojnë për Miriamin dhe Aaronin për 30 ditë. Ata nuk udhëtuan. E shtyn udhëtimin e tyre për ato 30 ditë vajtimi. Prandaj numri 30 lidhet me vdekjen. 30 is related to death. Let me give you an example of that from the New Covenant. When we look at the book of Luke, in the genealogy of Luke's gospel for Messiah. Po ju jap edhe një shembull të këtill nga Beslidhja e Re. Kur shohim tek libri i Lukës në gjenealogjinë e Mesias që Ungjilli i Lukës na ofron. Aty thuhet se Jeshua e filloi shirutin e tij, pra shërbimin, shërbesin e tij, kur ishte pak a shumë 30 vjeç. Çfarë na tregon kjo? Padyshim na tregon moshën e tij, por edhe diçka shumë më të rëndësishme se aq. Numri 30 lidhet me vdekjen. Prandaj na tregon se shërbesa e tij, pra arsyeja që ai erdhi herën e parë, ishte 30 baras vdekjen. Pra që të vdiste, të jepte jetën e tij. Ndërsa vdekja e tij, siç po e studiojmë tani, na erdhi në aspektin biblik dhe të shkrimit, brenda kontekstit të Pashkës judease. Le të shohim tani vargun 16. Dhe qysh atëherë ai kërkonte, po flasim për Judën, ai kërkonte rastin, ose fjalë për fjalë, kohën e mirë. Good time. The word time or season and then the word good, meaning an opportunity, the proper timing in order him, and this is Yeshua, in order that Yeshua. Fjala kohë, ose stin dhe pastaj fjala e mirë, pra që do të thot një mundësi, kohën e dur, për ta, pra tani po flasim për Jeshuan, për ta tradhtuar Jeshuan, që ta dorëzonte. Vargu 17. Tani vargu 17 është një nga vargjet më pragmatike në të gjithë shkrimin. Dhe këtë nuk e them sepse ka ndonjë problem me tekstin në greqisht, por problemi qëndron në mënyrën se si e kuptojnë njerëzit, se si e pasqyrojnë atë. Në të vërtetë, nuk kam parë asnjëherë një përkthim në çfarëdo gjuhë që ta ketë përkthyer saktë. Nëse Bibla juaj thot, por ditën e parë të ndormeve, atëherë është e pasaktë. Tani le të mendojmë për një çast. Dhe unë prandaj them se njerëzit nuk e kuptojnë shkrimin kur vjen puna te Beslidhja e Re. Është kaq shumë e rëndësishme që të kemi një kuptim të qartë edhe të drejtë të dhjatës së vjetër, që të mos bëjmë gabime trashanike. See, the first day of unleavened bread is the first day, 15th day of the first month on the biblical calendar. That first month is called by the name Aviv. Tani, dita e parë e bukës së ndorme është dita e 50 e muajit të parë në kalendarin biblik. Ky muaj i parë quhet me emrin Aviv. Më vonë në shkrim, ai gjithashtu quhet edhe Nisa. Pra, kemi dy emra për muajin e parë të kalendarit biblik, Nisa dhe Aviv. Pra, dita e parë e bukës së ndorme është në datën 15 të muajit Nisa, ndërsa Pashka judease është në datën 14. Tani, ky nuk është opinioni im. Mund të lexoni tek Levitiku kapitulli 23, ku mbështetet kjo që po them. Prandaj,
Nuk do të kishte as pak kuptim që dikush të vite kjeshua, ditën e parë të bukëve të ndorme, e ti thot, ku dëshiron të përgatisin për të ngrënë Pashkën? Kishte përfunduar tashmë, ishte kryer ngrënia, për shkak se dita fillon në mbrëmje. Pra, nëse do të shkonin në datën 15 dhe ti thoshin, ku dëshiron të bëjmë Pashkën? Ajo do të ishte ngrënë një natë përpara. Është e njëjta ditë kalendarike, por dita në llogaritjen biblike fillon në mbrëmje, kur perëndon dielli. In the biblical accounting at evening at sundown. Now, this can all easily be explained when you pay attention to grammar, because this phrase that's translated on the first day, it's not on the first day. It's in the dative in the Greek language. Tani kjo mund të shpjegohet me lehtësi nëse i kushtojmë vëmendje gramatikës, sepse kjo shprehje që është përkthyer ditën e parë nuk është ditën e parë. Në greqisht është në rasën dhanore, dhe në rasën dhanore do të thotë për nga ose për hir të ose për qëllim të. Prandaj, shumë herë ne mund të bëjmë diçka për diçka që ndodh atë ditë të javës. Pavarësisht se në cilën ditë, ne mund të përgatitemi disa muaj më parë, disa javë më parë, apo ditë më parë. Prandaj, kur e shohim më me saktësi vargun 17, ai thjesht thot, për hir të asaj që bëhet ditën e parë të ndormeve, dishepujt ju afruan Jezusit dhe i thanë, ku dëshiron të përgatisin për të ngrënë Pashkën? Prepare for you to eat the Passover. Again, Passover, mentioned over and over in this chapter. So, they're saying, where? For the sake of the first day of unleavened bread, when at nighttime. E shohim Pashkën në këtë kapitull të përsëritet vazhdimisht. Pra ata po i thonë, për hir të ditës së parë të bukëve të ndorme, kur të hanë vaktin e Pashkës gjatë natës, ata po i thonë atij, ku dëshiron ta përgatisim vendin për ta bërë këtë? Dhe duhet të kuptoni edhe diçka tjetër. Janë disa rite. Nuk është vetëm një gjë, por disa gjëra që duhen bërë. Tani, edhe diçka tjetër që duhet të kuptojmë drejt, në bazë të traditës hebraike. Kjo është një traditë që paraprin lindjen e Mesias. E theksoj këtu lindjen për shkak se Mesia është i përjetshëm. Nuk ka pasur ndonjëherë një kohë kur Mesia nuk ekzistonte. Por po flasim përpara mishërimit. Përpara se Mesia të hynte në këtë botë në trajtin e njeriu, ekzistonte një traditë, e cila sot është pjesë e ligjit hebre. Dhe kjo traditë është data 14 e Pashkës judease. Kjo traditë zbatohet duke agjëruar. And that is the 14th day Passover. This day is observed with fasting. Nothing else is done, no work is performed. Nuk bëhet asgjë tjetër, asnjë punë nuk kryhet. Vetëm ato gjëra që duhen për të përgatitur flimin e qengjit të Pashkës. Dhe si çdo ditë tjetër agjërimi, zakonisht ekziston një vakt i veçantë i quajtur Seuda Mafsekit. Pra, Seuda Mafsekit mund ta përkthejmë si darka e fundit. Dhe kjo është për çdo ditë agjërimi. Pra, ham vaktin e fundit përpara se të fillojë agjërimi. The last meal before the fast begins. And this is what Yeshua did, and we'll talk about this more next week when we focus in on the Lord's Supper and what he said, what he taught to his disciples. But learn this. Traditionally, Pikërisht këtë bëri edhe Jeshua. Do të flasim më shumë rreth kësaj në javën e ardhshme, kur të fokusohemi tek darka e Zotit dhe se çfarë u tha dhe çfarë u mësoi dishepujve të tij. Por tani duhet të mësojmë këtë gjë. Tradicionalisht, Seuda Mafsekit, pra darka e fundit, përpara agjërimit të datës 14 të muajit Nisa, burrat nuk e hanin me familjen e tyre, por burrat shkonin tek drejtuesi i tyre frymëror, tek mësuesi i tyre, rabini i tyre dhe konsumonin një vakt shumë të ngjashëm me vaktin që do të hanë të nesërmen në darkë, por me një përjashtim. Cilin përjashtim? Nuk kishte qenj. Pse? Sepse qengji do të flijohej të nesërmen në mëngjes. Dhe këtu po flasim për një natë përpara. Teknikisht po flasim për të njëjtën datë kalendarike, sepse përsëri kur vjen puna tek ditët kalendarike, dita e re fillonte me perëndimin e diellit. Pra, ata e hanin këtë Seuda Mafsekit, pra darkën e fundit, përpara se të sakrifikoheshin qengjat. Pastaj, atë natë, pasi i kishin flijuar qengjat, vetëm disa orë pasi e kishin pjekur në zjarr të hapur, pasi kishin përgatitur pjatën e Pashkës, pra atë vakt të veçantë, ajo që ndodhte ishte kjo. From the night before with their spiritual leader. When they kept the Seuda Mafseket, the Last Supper, the leader, their teacher, would explain to them things related to Passover.
so that they could share them and give understanding to their family. That's how it was observed for more than 2,000 years and how it's still observed today. So all of this is part of doing the Passover. Look again at verse 17. Këta burra do e kryenin ritin e sederit, pjatës së Pashkës, me familjen e tyre, por do të kishin mësuar diçka nga nata e kaluar që ishin me mësuesin e tyre frymëror, kur kishin ngrënë Seuda Mafsekit, pra darkën e fundit. Ky drejtues, pra mësuesi i tyre, do të kishte shpjeguar atyre gjëra që lidheshin me Pashkën judease, në mënyrë që ata të ndanin ato gjëra me familjen e tyre që edhe ata t'i kuptonin. Kështu është zbatuar ky ritual për më shumë se 2000 vjet dhe kështu vazhdon të zbatohet edhe sot. Pra, e gjitha kjo është pjesë e festimit të Pashkës judease. Le të shohim përsëri vargun 17. Por, për hir të ditës së parë të ndormeve, dishepujt ju afruan Jezusit dhe i thanë: "Ku dëshironte të përgatisin për të ngrënë Pashkën?" Vargu 18. Dhe ai tha: "Shkoni në qytet të filani." Në greqisht kemi fjalën deina, që thjesht do të thotë tek një individ i caktuar, tek dikush. Në ungjillet e tjerë na thuhet se si do të dallonin ata se kush ishte ky dikush. Por këtu tek Ungjilli sipas Mateut thjesht thotë: "Shkoni në qytet." Nëse ju kujtohet, ata janë në malin e ullinjve. Pra, shkoni në qytet. Do të shkoni tek filani, tek dikush dhe do t'i thoni atij. Shohim në mes të vargut 15. Mësuesi, që mund të përkthehet edhe rabini, mësuesi thotë: "Koha ime është afër. Do ta bëj Pashkën te ti bashkë me dishepujt e mi." Te ti, duke i referuar këtij filanit, pra e ka fjalën tek shtëpia jote, në dhomën e sipërme që ishte tashmë e përgatitur për Pashkën. Pra, në vendin e caktuar dhe të pastruar, por tashmë kishte nevojë për përgatitjet e fundit. Dhe kjo është ajo që do të bëjnë dishepujt. Shikoni vargun 19. Dhe dishepujt bën ashtu siç i kishte urdhëruar Jezusi, dhe bën ato përgatitjet e fundit. Aty thuhet dhe përgatitën Pashkën. Pra, e gjitha kjo përfshihet. Ka shumë gjëra që duhen përgatitur, të cilat duhen zbatuar. Prandaj, e dim se Pashka është dita e përgatitjes. Është një lloj organizimi i gjithçkaje pikërisht për ditën e parë të bukës së ndorme, kur hahet vakti i veçantë i Pashkës. Por kjo nuk është darka e fundit. Ajo ndodhi një natë më parë, të cilën Jezusi e kremtoi me dishepujt e tij. Por ata po përgatisnin atë vakt dhe pastaj atë vakt të shenjtë. Dhe do të ishin aty për 7 ditë, kur nuk do të hanin asgjë që nuk ishte e ndorme. Kështu që kishin nevojë për një vend ku të qëndronin për gjatë kësaj periudhe. Të kishin blerë të gjitha furnizimet dhe të kishin gjithçka gati për atë ditë. Tani, le të shohim vargun 20, ku thotë: "Dhe kur u ngrys, pra, kur u ngrys është koha kur filluan zbatimin e riteve të Pashkës, duke qëndruar në atë vend ku si fillim do hanin darkën e fundit, pra, Seuda Mafsekit." The Last Supper. The Seuda Mafsekit. We're going to see next week that Yeshua is going to teach us about the significance of what he said to his disciples on that Last Supper. But here it says, "And at evening," Do të shohim javën tjetër që Jeshua do të na mësojë rreth domethënies që kishte ajo që u tha ai dishepujve gjatë darkës së fundit. Por këtu thotë: "Dhe kur u ngrys, ai, pra Jeshua, u ul në tryezë." Fjala këtu është shtrirë. Dhe shohim se këtë po e bënte bashkë me dishepujt e tij. Pra, kur u ngrys, kur erdhi mbrëmja, Jeshua ishte shtrirë në tryezë bashkë me dishepujt e tij. Dhe ndërsa po hanin, ai tha: "Tani, tu jemi në Seuda Mafsekit, në darkën e fundit." Jeshua shtrirë sepse kjo është mënyra se si zbatohet riti i Pashkës. Ky është një vakt që përfshin edhe sederin, pjatën e Pashkës edhe Seuda Mafsekit. Është një vakt i gjatë për disa orësh ku ka mësimdhënie dhe shpjegime dhe prandaj, kur u ngrys, Jeshua ishte shtrirë bashkë me dishepujt e tij. Vargu 21. Dhe ndërsa po hanin, tha: "Në të vërtetë po ju them se një nga ju do të më tradhtojë." From among you, here it is again, will betray me. Yeshua is going to be betrayed. Over and over, we see this being taught. Verse 22. And Jeshua do të tradhtohej vazhdimisht. Kjo është ajo që na mësohet. Tani vargu 22. Dhe dishepujt, thot vargu, ata u pikëlluan shumë dhe secili prej tyre filloi të thotë. Në fakt filloi të thotë atij, Jeshuas. Tani kuptimi këtu është që ata pyesnin: "Mos jam unë
Zot, Lord. Now, they said this, not in, if you look at the Greek, not in a declarative way, it is not me, O Lord, but they said it as a question. They said, por këtë nuk e thoshin. Nëse shohim greqishten, nuk e shprehnin në formë shpallëse. Nuk jam unë, o Zot, por e shprehnin në formë pyetjeje, sepse thoshin, nuk jam unë. Dhe në kuptimi këtu është, apo jo. Kjo tregon një mungesë përkushtimi. Kjo tregon se ata e kuptonin se Jeshua nuk ishte më i famshëm, por që kishte shumë njerëz, madje edhe krerët, që po thurnin komplote kundër tij. Kështu që ata e dinin se do të ndodhin disa gjëra. Prandaj e thanë me pikëllim të madh. Nuk jam unë, apo jo, Zot. O Lord. And he, now verse 23, but he answered, he said, the one who dipped with me into the bowl, now the one who would dip with Yeshua into the bowl, and this was eating with someone, was an expression of fellowship. And therefore, Judas, in order to conceal, Dhe ai, le të shohim vargu 23. Dhe ai duke u përgjigjur tha, ai që ka ngjyrë bashkë me mua dorën në çanak, pra ai që ka ngjyrë me Jeshua dorën në çanak, ideja për të ngrënë me dikë ishte një shprehi e miqësisë. Prandaj, edhe Juda, me qëllim që të fshihte faktin se ishte ai që do ta tradhtonte, hante bashkë me Mesian në mënyrë shumë personale, të afërt. Ai e ngjynte brenda çanakut me Jeshuan, dhe Jeshua e dinte se ky ishte një pretekst i rrem që ai po përdorte për ta mbuluar fytyrën e tij të vërtetë. Prandaj Jeshua tha, ai që ka ngjyrë bashkë me mua dorën në çanak, ai do të më tradhtojë. Tani e dini se çfarë na zbulon kjo? Që Jeshua di gjithçka. Ai e dinte se çfarë do të ndodhte. Gjithashtu, e dinte edhe se kush ishte ai që do ta kryente tradhtin. Dhe ai do ta zbulonte këtë gjë në mënyrë fare të qartë, sepse thot, tani vargu 24. Biri i njeriut shkon siç është shkruar për të. Kjo është diçka që përsëritet vazhdimisht në lidhje me Jeshuan, që çfarëdo gjëje që shkrimi thot në lidhje me të, ai do ta bëj. Ai është i përkushtuar ndaj kësaj, është i bindur ndaj fjalës së Perëndisë. Vullneti i Perëndisë mund të bëhet vetëm atëherë kur jemi të përkushtuar ndaj fjalës së Perëndisë. Me fjalë të tjera, ekziston kjo marrëdhënie e qenësishme mes fjalës së Perëndisë dhe vullnetit të tij. Word of God. In other words, there is that inherent relationship between the word and the will of God. Verse 24 again. The Son of Man, he goes just as it's written concerning him, but woe to that man through whom the Son of Man Vargu 24 edhe një herë. Biri i njeriut shkon siç është shkruar për të. Por mjera ai njeri përmes të cilit biri i Perëndisë dorëzohet ose tradhtohet. Tani shpresoj që ta shihni këtë, që vazhdimisht në këto vargje që kemi qenë duke studiuar, fjala e përdorur për të thënë i dorëzuar, fjala për të qenit i tradhtuar, përsëritet këtu për të na treguar se Mesia u tradhtua. Cili është një nga mësimet për ne? E po, ne jemi të thirrur të ecim siç eci Jeshua. Prandaj ai na thot, dhe e pam këtë tek Mateu 24, që ashtu siç e urryen Mesian, ashtu do t'i urrejnë edhe besimtarët e vërtet. Ashtu siç u përndoq ai, po kështu do të përndiqen edhe ndjekësit e tij të vërtet. Ne gjithashtu edhe do të tradhtohemi, siç thot ai. Armiqtë e një njeriu do të jenë antarët e shtëpisë së vet, ata që janë më afër tij. Dhe Juda po e vërteton këtë. Tani le të shohim vargun ton të fundit për sot, vargun 25. Now look at our last verse, verse 25. And we see here where it says, and Judas, the one who would betray him, answered and said, it's not me, and there's a change. Instead of saying, ho didaskalos, the teacher, he uses here emphatically the term rabbi. Dhe shohim këtu që thuhet, por Juda, ai që do ta tradhtonte, u përgjigj dhe tha, mos jam unë? Dhe këtu kemi një ndryshim. Në vend që të thot, ho didaskalos, pra mësues, ai përdor këtu në mënyrë të prerë termin rabin. Tani shumë prej jush jeni mësuar në mënyrë të pasaktë që fjala mësues dhe rabin në hebraisht janë pothuajse të zvendësueshme me njëra tjetrën. Por nuk është kështu.
Dishepujt I drejtoheshin me termin mësuesi, por Juda me qëllim që të përpiqej të tregonte se nuk ishte ai tradhtari, sepse ai gjithmonë rrotullohej tek ato që ishin të rreme, ai e thret me termin rabin. Cili është ndryshimi? A e dini se termi rabin fjalë për fjalë vjen nga fjala rav, në hebraisht, e cila do të thotë I madhi. Ai që ka me tepri, I madhi im, është një term që shpreh kompliment, pra që e larton dikë. Kështu që kur Juda e thot këtë, dhe përsëri njësoj siç po përpiqej të kamuflonte tradhtinë e tij, duke ngjyrë dorën e tij në çanak bashkë me Jeshua, edhe tani ai po përpiqet ta kamufloj, ta mbuloj, duke e quajtur atë rabin. Prandaj ai thot, Rabi, mos jam unë? Dhe Jeshua I thot, ti po thua, që do të thot, po, ti je. Jezusi e dinte këtë. Pse? Sepse ai di gjithçka. Asgjë nuk është e fshehtë për të. Pse? Kur shkrimi na tregon se Jeshua di gjithçka, mendimet e individëve, atë që po ndos, edhe pse ai nuk është atje që ta shoh, kjo bëhet e gjitha për të theksuar para lexuesit hyjninë e tij, natyrën e tij hyjnore. Dhe arsyeja pse kjo gjë është theksuar këtu këtë herë është që të na tregojë neve se si biri Perëndisë e përuli veten e tij, duke marrë formën e një qenie njerëzore, duke qenë plotësisht njeri, njëkohësisht edhe plotësisht Perëndi me qëllim që të mund të kryente veprën e shpengimit. Ai erdhi si një shërbëtor I përulur, dhe ne duhet ta shohim birin e njeriut dhe shembullin e tij, dhe ta ndjekim atë. Për këtë arsye na është thënë të marrim kryqin dhe ta ndjekim atë. And follow him. And understanding his humility, his commitment to the word of God and his acceptance of being. Dhe ajo që është tetë e rëndësishme këtu është që të kuptojmë përulësinë e tij, për kushtimin e tij ndaj fjalës së Perëndisë dhe pranimin që do të tradhtohej nga të tjerët. Nëse duam të jemi njerëzit që bëjnë atë që Perëndia dëshiron që ne të bëjmë në kohët e fundit, atëherë të jemi duke shfaqur për kushtimin e duhur. Dashurinë e duhur, sjelljen e duhur e cila tregon se ne jemi me të vërtetë dishepujt e tij. Pikërisht këtë jemi thirrur që të bëjmë unë edhe ti. Po e mbyll me këtë deri në javën e ardhshme. Ndërkohë që vazhdojmë të ngulmojmë me kapitullin e 26 të Mateut.